shumë kush është aktori. Jo vetëm personin apo personajin që interpreton, po qa jep ti nga zemra jote. Dhe të falenderoj që ke sjell Tinkën, ashtu si disa për nesh e ka njohur personalisht, për ndoshtë e jo të gjithë mund të njohim personalisht. Dhe me këtë liber kemi mundësi të njohim Tinkën, të njohim Palokën, të njohim ato emocione. Atëherë kur bëj art në kushte komplet spartane, shumë të vështira, ne sot diskutojmë nëse hija drita, kam qenë disa shfaqje të shof Altinin këtu në radhë parë, ku ne sot kemi shfaqje me dhjetra, shfaqje fundi ishte me 75 aktor, ndërkohë që në kushte spartane, me kritik, me një sistem mbytës, shtypës për aktorin, është bërë arti mirëfillt në Shqipëri. Kështu që për këtë jam shumë mirënjohës, jo vetëm Tinkës, por gjithë gjeneratës së artistëve, të ditëve më të vështira, po ndoshta të kujtimeve më të bukura të gjithë ne që jemi gjallë sot, dhe ju mbaj mend me shumë dashamirësi. Po shkruhet në ditar. A mund të mendojë një grua shqiptare të ngjitej në sken? Ku një burr që merrej me art quhej palaço. Po një grua si do quhej? Ishin tituj kaq të tmerrshëm, çfarë quhej një grua që dilte në sken, saqë njëra një herë provoi të dilte në sken dhe kleri e mallkoi publikisht. Unë fillova në 47 dhe thashëthemet e detyruan nënën time të më hiqte nga skena, por unë nuk u përkula. E dija se një ditë do isha një grua e nderuar. Ti nga ti je një grua e nderuar dhe nëse nuk do ishte për atë betej, shumë gratë nderume që i kemi këtu sot, nuk do kishin vazhduat punë. Se kur një njeri del në skenë nuk ka rëndësi, mund të jetë skenë teatri apo një skenë publike, nëse përkulet i pari që e ka këtë përgjegjësi, atëherë kjo kthehet në traditë, secili përkulet. Ama nëse reziston e para ose i pari që e merr këtë përgjegjësi, atëherë frymëzon një gjeneratë të tërë. Tinka ke frymzu një gjeneratë të tërë, çunash dhe gocash që sot merren në skenë, edhe sot përtej atyre paragjykimeve, përtej të gjithë kritikave që marrin kushdo që del në skenën e jetës publike, e ke ndriçuar atë rrugë. Dhe sot je një grua nderuar, ne të përkulemi me shumë respekt. Me shumë respekt. Edhe kur kam pas shumë debate këto kohë, ju e dini që unë si shmangem debatet jam gjithmonë një stuhi. Po një nga debatet ishte pse Bashkia e Tiranës financon çështjet e artit dhe të kulturës. Pse Bashkia e Tiranës financon edhe gjatë kohës pandemisë disa shfaqje apo muzikë apo teatr apo balet që u lujt në internet, u lujt online. Edhe thosha shumë njerëzve bashkë si kujtimet e Tinkës. Ju mendoni që këta janë palaço dhe gastor dhe komedian që na bëjnë me qesh, nuk ju vjen dhe këtyre fatura energjisë? Po ujin do e paguajnë dhe këta? Po fëmijët e tyre nuk shkojnë në shkollë? Po tavolina e tyre nuk shtrohet në darkë? Po shpenzima nuk kanë këta njerëz, a nuk janë dhe këta pjesë e stofit dhe xhinsit ton? Edhe kur dëgjoj njerëz, ne kemi bërë një punë fantastike, besoj, jam shumë krenar për Bashkinë e Tiranës, qendra sociale, menca, marrim njerëz, sidomos këto 3 ditë të ardhshme që do ketë ftohtë nga rruga, pavarësisht situatës, edhe po mos janë rezidentët tan, do jenë në event. Po pyetja është, a jeton njeriu vetëm nga buka? A jeton njeriu vetëm me pjatën e supës edhe gjellës, apo ndoshta jeton edhe me art, edhe me teatr, edhe me film, edhe me libër, edhe me opera, edhe me balet, që është ushqimi i shpirtit që na ka mungu shumë, duke menduar si të mbushim stomakun, kemi arrut të mbushim zemrën. Edhe të falenderoj Tinka që je sebepi i këtij librit bukur, edhe Anilen që ishte kuratorja e kësaj vepre të mrekullueshme, sepse kemi treguar që edhe në vitet më të vështira, edhe në skamjen më të madhe, në shtypjen më të madhe, ne kemi jetu. Kemi jetu, jo vetëm me bukë, po dhe me artë, dhe me kulturë, dhe me teatër, edhe me film. Shumë faleminderit. Po lexoja pak rolet e Tinkës, se thash, u bëra pak kurioz, thash, më që mora librin i parë, ose ndër të parët, thash, si funksionon? Edhe kur mendoj që jetove 2 javë në fshat, me personajin që frymëzoi nën Pashakun, për të kuptuar si ishte realisht jeta aty. Edhe pas ta lexova episodin se si ushtru djalin në spital që rolin e mjekes ta bëje realisht me pacientin që ti e doje më shumë. Që ishte biri yt që e di që ta ka thyr zemrën. Po që ti je një grua e fortë dhe na ka frymzuar gjithve se si njeriu gjithmonë edhe pse rrëzohet
çohet prap, pastron plurin nga gjunjt edhe ecën përpara. Edhe kur mendoj se një punë që për ne në televizor duket, ah, paska dal në kamera, ka qenë një sakrificë vërtet. Edhe kur mendoj, kur përshkoja rolin e Pashakut, se sa herë të kishin refuzu e grimierja që nuk pranonte se ti nuk shkoje për atë rol, dhe regjizori që thoshte, unë filmin kam prioritet, nuk të kam ty, ngulmi jot është një frymëzim. Për gjithë brezin e ri të aktorve, unë e di, edhe kur flas me Altino ose me kolektier, edhe kur dëgjoj lloj-lloj historishtë, si bëj ai arti spartan në ato kushte të vështira, e si me atë insistim, në atë sistem, në atë kontekst, ke qenë një frymëzim i jashtëzakonshëm dhe jam shumë mirënjohës për këtë, edhe besoj të janë të gjithë ata që sot studiojnë artet ose që aspirojnë ta ndjekin këtë rrugë. Edhe nuk e di atë kishte ty në mendje Nën Tereza kur e ka bërë atë poezinë e vet famshme, po në mos të kishte ty në mendje, kishte dikës si ty. Jeta është shans, kape. Jeta është një ëndër, bëje realitet. Jeta është një sfidë, përballoje. Jeta është një detyrë, kryje. Jeta është një lojë, luje. Jeta është pasuri, vlerësoje. Jeta është dashuri, jetoje. Jeta është një mister, zbuloje. Jeta është një premtim, mbaje. Jeta është një trishtim, kaloje. Jeta është një himn, këndoje. Jeta është një luftë, pranoje, luftoje. Jeta është aventur, rrezikoje, tregjitaj. Jeta është jetë, mbroje. Ndaj dhe kur kujtoj këto vargje, them që një muzë si Tinka Kurti ka qenë frymëzimi këtyre vargjeve. Ti jam sot shumë mirënjohës edhe në këtë vit, ku ne kemi vitin e rinis, po ti ke vitin tënd të 90, unë me zipres ti jemi këtu dhe pas një dekade, ku ti t'i shboj 100 vjeç, edhe ku ne të kemi akoma frymëzim për jetë. Shumë faleminderit. Faleminderit ju të gjithëve që keni ardhur këtu sot dhe unë gjithmonë kam besuar që në marrjen e detyrës e kam munduar të artikuloj gjithmonë më tepër, por për herën në jetën time kam menduar që janë njerëzit ata që i shtojnë vlerë çdo gjëje, çdo pune, çdo realiteti, çdo momenti. Dhe ne këtu jemi njerëz, jemi bashkuar këtu sot për të celebruar gjithë bashkë. Ndoqët fjallën e kryetarit të bashkisë Tiranës, zotin Velia, ndërsa tani e ka fjallën ministrja Margariti, një aktivitet në promovimin e librit